faktorët që ndikojnë që si vjet dhe me, me indikatorët që, që më tregojnë që si vjet ka një tentativë për të arritu sa e në kanabisit kultivuar. Dhe të një ja e marrë me këtë gjithë. Tani, Mira, ka një. Mire, ke një indisjet të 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 ti përmëndi rrasën e kapës një gomone. Pra linja dhe trafikut, pra trafikantë dhe të shqyëtojnë qëto hapsirë që ata ka. Janë kapur me transport rrugor, pra me, me automjetë, me kamion, janë kapur me, me gomone, ka tentativa me trafik aeror. Nuk kemi, pri, nuk kemi kapur ende, mm -hmm. raste, unë do t'i kërkoj e regjis, nëse, sepse i kam quar një, disa foto dhe video. Po, në e regjis, një të lutëm, që ti komentoj tani. Unë lutem, da, kam kërkuar, tan. e kam kërkuar për disa vjet atë zonë, po nuk e gjeja do të, në fakt, mm -hmm. i që shumë e që ditëme dhe si, dhe si zonë. Uh, në fat, unë kishe një informacion që në këtë zonë ule një nga këto avionët e vigjë, ato që që avionët qezna, ose uh, avionët e, e, si theme, që zakonisht përdorem për turizm. Por duke patur është para në këto kohë... Ma dhjithë splitër të lutëm, se nuk e shojë, ma dhjithë ose në dhjithë plot në ekran të komentoj tani. Duke patur para në këto kohë, ka dhe një fushat uh, Çë përdoret, për, kjo është, Ky, për çfarë djalë? Ka çator i themi na. Po, për të hedhur, po i thosh një italianë, uh -huh. kjo e di. Ëhë. Ky është një avion prodhim Ukrainas 50.000 dollarë. Mirë, mashtor, pa këtë e ke fotografuar në Shqipëri? Një minutë. kjo është, ty, është i fotografuar në Shqipëri, këtë nuk e kam fotografuar në si avion. Ky është i fotografuar në Shqipëri, është një avion Ukrainas i blerë për 50.000 dollar, i cili ka punuar në linjën Brindisi-Sevasteri-Florës duket pak të <coughs> di, sepse ne i shojnë vetëm kërëminisin që inauguron aeroporte, po këta të kërën e kanë nëzuar... Po në Sebastian Vlorës paska aeroporte. E kan, i kanë inauguruar aeroporte në Vlorë për para se të inaugurote mm -hmm. kërëministri. Kjo avion ka transportuar, thashtë njërë kanabis, nga zona e Sebastianit, në Vlorë, që shumë mafer me lumin e Vlorës. Kjo këto është bërë Sebastian? Një minutë. Ma, ma lërë të amaroj se po ma prishe e filin Nuk ta prishe filin po na sjaroj pak për foton Po po sjaroj pra që të mm. sjaroj se bëna e avioni Unë duhet të them që nga vjen ku ullit Dënë e avioni shtë ishi foton Them kjo është avioni e ikuaj Po sta lidha do të me njarën Ska okay, vjen avioni E dhe që ndodh uh, Kjo zonë është shumë afer me zonë e lumit vlorës Që nga zonë më në dhatë në vend Sigurisht që <coughs> Avioni Pra, këj grup ky, ka gjithë mundësinë që të përdori uh, këtë zonë. Êshtë përdori dhe më përparë, Un, Unë më ndovaj që kam qenurë gati një halë në atë zonë, me i denë që mas kisha shansë të kapja në ullej, nuk ka rritat dotë, pra nuk pata fatë që, që të që të dokumentojë aty, mm -hmm. por ullja e rastit që janë kapur në atë njëtën zonë, ullja bëj nga ora uh, 7 e mëgjezit, nga rkohi, dhe pasaj shkonë të mbrindisi. Dhe avioni nuk u kap do të teritori shqiptarë, nuk u kap... njëzit është ditë. Po, po, ditën, ditën, se nuk të bëjë natën nuk është avion që u natën e, u ditën. Në Shqipëri, lë vizin shumë avion, thash, në këtë kohë. Pra, janë avionet që hedhin nga aeri, atë është një loj laci që hidhet... Spërkatsi. Jo, nuk janë spërkatsi, a i hidhet për dhejlë Për laci kundër tërbimit të dhejlë Se më ka njësë shumë video dhe foto këto kohë, dhe e daloj me njëherë që kush është avionin që meret dhejlë pra. Kylo i rasi nuk është aji dhejlë pra, kjo është i çakejve, Dhe qëfar ndothe? Ata kanë gjetur një zonë e cila është largë e, zonave të mëdhatë banuara, pra largë së rritë policisë. Aty është bërë një rrugë dhe majmanë atë rrugën e ka inauguruar, ka qenë Sali Berisha rruga është bërë në përmjën fondi Shqiptarë Zhvillimit, dhe fillon në antër lumit vjosë, po nuk ka urë që të kitë është në karot tjetër, dhe shkon dirinë në lagjën e poshme të një fshate, rruga më duke të shdikute 10 km më shumë blesas ditës është, ta Por, në distancën e asaj rrugë, ka një hapsirë që është diku 800-900 metro e drejtë. Uh -huh. Dhe kjo është për për këto loja avioni që të ullet aty. Në 2015, 2015 uh, italianët arritën të interceptonin një linqë, një, një grupë kriminal që shfridzon të këtë zonë, Dhe avioni u kapë, masi kështë e marë 200 kg në, në lumine, në më falë, në, në zonën e pjesën e poshtëve së Sevasterit, ajo është rruga që shkon të fshati shkoz. Nëse regjia do të minëzire ato, ato video dhe fotot, ku, ku është rruga, du të jo tregojë që me saksi që është vëndi, ja. kjo është vëndi. Kjo është. Kjo është zona ku ndodhe, pra kjo rrugë njësë askun dhe mbaron askun. Sepse nuk të qonë, nuk është e lidhur ma një arterje tjetër këmëtarë. Vonë, vonë është bërë rruga dherin qafën e ploqës, më falë, deri në Ploc, në amantja, dhe kjo ka një, në pjesën e si për në fshatit se ka një lidi. Kjo rrugë në dhe saksisht në fushën në antë lumi të vjosës, thashtë është nga fshatit shkoz, nga këtu ku është bërë foto, është jo më larkë se 3-4 minuta. është një vënd pak i populuar, aty nuk ka asin loj, as trafik, asin loj pengese për të ullur e, avioni, hapsira është në shikoni... Na avioni ullet në birug, po thonë? Në rrug, në rrug. Rrug dhe rrug është gogja i gjatë, gati 800-900 metrë, a i sa e mata unë, se të thashe kam kërkuar dhe e er tjera, për nuk e gjithë do të, sepse... Slitha zgjë, e... po thua. Sepse nuk e litha zgjë dhe nuk shkonte mëndje që mund të ishte bërë një rrug me, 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 me parate fondit shqiptarë zhvillimit, e cila në fakt përdori nga trafikantët e sa nga banorat e zonës. Në rrasin që po i reformunë në 2015, aty është kapur një djall nga babica, i cili kështë ishte licensoan në Itali, pra kështë marrë licensë për pilotës, që i mblerë aeroplanin në Itali, dhe e përdorni për të trafikuar, zakonisht atë ta mërni 200-300 kg kanabis, po këpër asushtë shësa shpejtë është a i nga vlora për në brindisi, për ta, për ta bërë këtë gjë. Dhe ata mundohen që ta justifikojnë këtë gjë me fluksin, me ata kontrolorët tanë që janë të stresuar që i kapin këto avion të mm -hmm. vigjil, ata i kapin vetëm kur bjen të tokë. Pra në Shqipëri, ne kemi kapur avion që trafikojnë euh, kanabis, vetëm kur avion i kanë kepun të tokë. Kur kapësuar defekt, në dy rastët, pa. Rasti i, i kësaj linje, uh, uh, atër është kapur në brindisi, nuk e kapëm ne. Në rastin konkret, uh, unë kishë informacion që është reaktivizuar prap. Sa vite ka që përdorët kjo linjë? Uh, Rasi që më përmënda, uh, është, uh, është kapur nga italiana në 2015 por ajo është përdorë edhe më përpara, edhe në 2014 dhe informacioni që kisha unë, për, për edhe në shkova atje, Uh, ka, unë kam qëndur po thëmë për i javresht në e kam qarkuar zonën, me i den që mbas e kam shansi ta presa, ta avioni nuk vjen për ditë marrë nga në rkesa. No, a i vjen kur uh, uh, grupi ka gati nga rkesën në, në Shqipëri dhe kur atje uh, ka nevoj për kanabis dhe kur shqitur e shasje që ka. Por, kjo linjë, thashe e njëherë, duke qenë largë sërit policis Pra është komplet në kraun e kundër të këte i ka që s'ka urë, të gjithësh në kraun tjetër, në zonë e kalivacit, është a hidrocentral i famë shumë që do ndërton të beketi që së ndërtoj kur, mm -hmm. dhe nga krau tjetër ka zonën kodrinore të ploqës, të amantjas, edhe si ka malin e, e gripës më zgaboj që e ndanë me zonët e pelenës. Pra, edhe vëndi që ta këshin gjithër është një vëndi i, i, i godxha mirë i izoluar, nuk ka trafik, rruga i plëcon të të gjitha standardet që avionit të ulej me sigurit të plotë dhe të ngrej me sigurit të plotë kur ishte ingarkuar. Thashtë një njërë, uh, unë bëja që e, duhet të shtohet edhe në këtë aks, uh, uh, kontroli në mënyrë që minimalisht të pakë në këto linjat mi gomonet, që gomonet do lëvizi me turistë. Uh, dhe ti nuk e ndalon do të kur aji zbret turistët dhe ngarkon uh, kanabisin dhe për një ore gjysë dy orës në, në Itali, ki që e bënë aty, uroj që të kapin italianë pësaj, ose të ndjekin italianë dhe e të vijit në trejtorin tonë dhe të kapin në si rast i fundit i 577 kg. Pra, euh, duhet një koordinim i gjitha agensive zbatimit linje që të godasës këtë dojt linje. Në rrasin konkret, që të mos përfundojmë në reaktivizimin e linjave me avionë sepse këto janë vërtet diskredituse për një teritori si Shqipëria, se sh teritori, ne jemi teritori vogël, nuk jemi Kolumbia, që nuk e kontrollojmë dot. Ne jemi teritori vogël. Por në rastet e po, tjera, po në, në këtë rast si ti thua nuk e gjeja dot ku ishte, <laughs> edhe nuk djetë arsua pëse existon kjo rruga, kjo pak, e, e bën pak më të komplikuar. Po doja të pysja diçka, se më the pak më parë që aty ka pak banor, pra nuk ka fshatra, nuk shumë populluar e të tjerë. Êshtë fshati se në pjesën e sipërme, është një fshat për uh, të një lagje gjelilej dhe fshatë shkozë. Ata shohin, apo jo? Shohin dhe, po, dhe dëgjojnë. Sigurisht më po fshatarët tani që janë aty. Për qëfar uh do të hynë -huh. belas edhe uh, të meret me, edhe të raportojnë që këtu për ullet një avion, kur ata që ullin aty, kanë dhe bashkëpëntorë në zonë. Dhe në fund fundit, ajo është zonë që kultivohet, dhe të gjitha të produkti që kultivohen, do t'a ashesën, ku do t'a ashesën? Të, ashesë? të këta pra që e marim avion, nuk të atëshojme mushka jetu, sepse ata nuk kanë kufi toksor, kufi të gjerë bërda afer, që, që, që të atëshojme mushka. Ata kanë gjithë të këtë dojë zide. Tha që njërë, informacioni që në kishë është që kjo linjë është reaktivizuar prapë. Duhet parë, duhet kontroluar, duhet penguar, që ne të mos lejoj më, që to uh, ky trafiku me avion, i cili është shumë spektakular dhe shumë tërheqës edhe për mediat nërkomtare, të na dëmtoj neve. Kë, përveç, kursi, përveç kësaj pjese, kësaj zone, uh, egziston mundësia e këtiloj trafiku edhe në zona atyre atë vëndet? Uh, kjo zonë me... me uh, Do më thëmë, kjo zonë është me favoshme sepse, se në zonët e tjera. Uh -huh. Sepse është shumë pak e populuar, është shumë e izoluar nga rrugët nacionale, uh -huh. në i kratë është kalumin vjos që nuk ka urë në për hedhë në të hedhën të kraun tjetër, pra s'ke nga E, e dyta është afer, sepse afer me break dating, dhe ti nuk ke për të përshkuar një teritor të math, do më një një rrug uh, të madhe mbi, mbi teritorin e Shqipëris, ti shkon me i herën destinacion, nga rrë përna i vinë në gjese herët ata, nga rrë konë dhe ikën. Dhe uh, sasia që ata trafikojnë, sigurisht njële djetëmon, uh, si në rastet e kaluar, rastet i ishmit, po ashtu avion i për 200 kg kanabis, uh, por të raspatojnë shumë shpejt. Thash, uh, me qmimi që ka sot, 1 kg kanabis në njën Itali, po në Shqipëri, me, me 30-20 kg ble një avion si ata e. Në ta që jam prodhim Ukrajina, si janë avion të lirë, ata duan vetëm të kesh një pilot të licensuar, që ditë i japi mirë, që ditë të shpizoj rrëjmat dhe koridore dhe aerore, dhe të dime sa kësi vani kullet. Rasti që shkapur, Sevast... pikrish në, në, në këtë zonë, në këtë pisë, ose të aksë rrugor, sa është aksë rrugor, më shum, po më shumë për shërbenësitisë. Po shërbenësitisë për shërbenësitisë. Rasti që shkapur aty, piloti është i vetë me rast Shqipëri, që piloti nuk ka qeni huaj. Në divjak, ishte, ishte, italian. ishte italian, në, në ishëm, në e ishëmit, ishte Guido Andrë, Guido i mundës piloti tjetër italian, Në malin e qajupit ka qenë një rast tjetër që uli, po ashtu ishe i pilot italian, por nuk u bëhe mundu të kapej, në fushën e qajupit, mm -hmm. ka qenë gjatë kohës më, më, për, më për para, se nuk janë linje që janë hapër sotër, të janë përdorën për nuk para. Po funën për vitesh, pa. Dushime ka patu në të kaluar edhe për atë rrugën në, në, që unisë për të lidur kardhichin me Saranë, por u lanë mes, por dhe ajo u blokua si arterje, dhe aktualisht, Kjo zonë ka ngellu, thash, sepse kjo është e izoluar, nga, nga, edhe ka popullësi shumë të vogël aty, është e izoluar, nga akset rrugore, është ka një vëmëndit të, të, të pakët policisë në atë zonë, sepse nuk është një zonë problematike nga situata kriminale, flasë për krimit e tjera, të mullon inspektori zonës. Dhe inspektori kati, zonës... Gati, gati, s'po bje radhët mërën, me këto me aish vrasi se nëndonë... Inspektori në zonës, kur do vemë më për parë? Dhe e fundit që do të themë në ndidhje me këtë zonë, kjo, pra, uh, Duhet bërë kujdes që të, në, mos të ndodhe, sepse edhe në të kaluarën, në aty nga jadhën shumë i konkret, pilotin të kaluarën kanë në qenë më zgaboj Wilson Lamar, nga, nga Babica, mm -hmm. i cilu ka mbrindisi. Kishë ardhën në orën 7.30, 72 minuta kishë bërë zbritin, zbarkimin në, në hyrit në aferësit për qatë të qkozë, Kish marë 200 dhe më zgabëj 207-208 kg kanabis, e zbarkojnë në brinjësi, kur zbarkojnë në brinjësi, e kalën përcija ka, italiana. Taj. Dhe ne pamë që nuk ishte më vetën pilot italian, kishte edhe pilot, pra grupe tona, kishin blerë dhe euh, aeroplanin vetë, dhe kishin licensuar okay. edhe pilotin